pavarësisht se njerëz të caktuar, nacionalizma të rinj, interesa të cilat kërkojnë të shtrihen influencat e tyre në Europë dhe të bëjnë një dil të ri me perëndimin e tjera, kërkojnë që të prishin këto balanca dhe të japin konfiguracione të reja geopolitike edhe në Ballkan, për ta konkretizuar. Trumpi është nga ata njerëz i cili mendon që çdo gjë mund të negociojë. Domethënë, në këtë kuptim, kjo është jashtë mënyrës së tij tradicionale. Së dyti, jam plotësisht dakord edhe me bashkëfolësit në studio që zgjedhja e vendit, zëvendës presidentit, sigurisht ishte brenda kompromiseve për të kënaqur ata që janë manjatët e mëdhenj të Silicon Valley, edhe Maskun, sidomos Tillit, që ka qenë një nga miliarderët që ka bashkëpunuar që në herën e parë 2016-2020 me presidentin Trump, por është edhe një konjunktur që ai e përgatit për një filozofi të re në politikën e jashtme. Dhe kush është kjo filozofi e re? Nga analizat janë bërë është që në ato fjalimet e para të vendit, sidomos në konvent, bëri të ditur politikën e Trumpit për zgjidhjen e çështjes së Ukrainës në një mënyrë që, siç e tha Trumpi, unë do ta mbyll të luftë. Dhe e shtoi më tej duke thënë që në qoftë se Europa e shikon Ukrainën si një rrezik për çështjen e stabilitetit dhe të ardhmes së saj, atëherë Europa duhet të qëndrojë në dy këmbë. Kjo tregon që ka një pikpamje tjetër të administratës së re Trump nëse fiton zgjedhjet, duke mos ndar ato detyra siç ishte deri tani me Europën, që e quante një partner të domosdoshëm, kur çështjet e sigurimit plotësoheshin nga Amerika, por të dy bashkëpunonin për të siguruar rendin botëror ndërkombëtar, tani do të ketë një politikë të ndarë. Dhe kjo çfarë do të sjellë? Në radhë të parë do të sjellë që politika amerikane do të ketë një rezistencë në Europë, se nëse Europa fillon edhe projekton, shpenzon ekonomikisht shumë të konsiderueshme për të realizuar mbrojtjen e saj, atëherë edhe roli i Shtetit Bashkuar të Amerikës, që ishte primar pikërisht për këtë gjë, sepse ishte po. Për shkak edhe të kohës, si jam në 15 minuta të fundit, dua nëse futem në hipotezë nga ajo që shohim nga tani, kush i fiton zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës sipas jush? Për mendimin tim është shanset më të mëdha i ka presidenti Trump. Shanset më të mëdha. Po vetëm dua të bëj vetëm një koment të fundit. Okej. Okay. Që të dyja administratat që vijnë në lidhje me çështjen e kombit shqiptar dhe për stabilitetin e Kosovës nuk do të jenë ashtu siç ishin më përpara. Prandaj thash që ne në një farë mënyre do t'i përulemi me nder edhe Bidenit si njeriu i madh që në një farë mënyre pengoi ato iniciativa. Po të shikosh diskutimet e fundit që janë bërë, dihet se Kamala Harris, duke mos patur një statur të tillë, sigurisht do të influencohet nga ta, dhe influencatori më i parë duket që është Sorosi, njeriu që ka dashur që Ballkani